Një buzëqeshje, një lule, muzikë dhe një mesazh në letër që do t'ju kujtojë vazhdimisht sa e rëndësishme është të buzëqeshësh. Këto janë përcjellë për çdo qytetar lezhian nga nxënësit e shkollës Beslidhje në një aktivitet që po kthehet në traditë. Për organizatorët ashtu si dhe për nxënësit, kjo është një mënyrë për të transmetuar momente të gëzueshme. Fillojmë kaq të vegjël që të shpërndajmë buzëqeshje dhe mirësi në gjithë qytetin. Që të rriten një brez që din të japin dashuri, që din të japin mbështetje, që din të durojnë buzëqeshje dhe le të shijojnë buzëqeshje të gjithë me radhë. Është kënaqësi që në këtë ditë kemi pasur buzëqeshje e këtyre fëmijëve kaq të mirë, por edhe me librin, sepse ata janë lexuar shumë të mirë, ne kemi në bibliotekën tonë të qytetit të Lezhës. Dhe unë do të dua t'ju uroj shumë suksese familjeve të këtyre fëmijëve, pra ju prindër. Edhe për qytetarët ka qenë një ditë ndryshe që i bën të harrojnë për ditëshmërinë dhe të buzëqeshin me fëmijët. Atëherë kjo ka shumë vite që si aktivitet që ka filluar shkolla Beslidhje dhe Zysh Luli Celami ka marrë një iniciativë që me nxënësit e vet t'i dhurojë një atmosferë ndryshe qytetit të Lezhës dhe kjo është një ndër ato ditët se zgjedh buzëqeshje në qytet dhe pse jo për të na treguar edhe ne të rriterve se sa më shumë të buzëqeshim aq më bukur do jetë jeta. Tashmë ditë e buzëqeshjes është një traditë pranverore e përditshme. Sukses e shkollës Beslidhje që e përkrajnë zyshën në iniciativën e saj dhe gjithë prindërve dhe gjithë qytetit Lezhës. Në Lezhë është i nënti vit të radhazi që organizohet një aktivitet i tillë me promotor fëmijët, ndërsa në botë që prej vitit 1999 e premtja e parë e muajit tetor njihet si dita ndërkombëtare e buzëqeshjes.